Ka bërë me njëherë gjirën e portaleve sot, doktor, sepse të gjithë presin, le themi, një zbutje të virusit. Në fakt, sot përkohë që dens temperatura në Tiranë ishte 24 gradë, Tirana dihet që ka dhe lagështirë të mjaftueshme. Çfarë duhet bëjmë në këto kushte? Tani për të kuptuar që virusi shkatrohet në diell, ne nuk kemi nevojë të pyesim ekspertët e OBSH-s, mjafton të pyesim gjyshet tona, të cilat kanë patur ato traditën familjare të nxjerrjes së rrobave dhe të qelimave në diell, se thoshin dielli vret mikrobet. Pra ne nga OBSH-ja dhe nga organizata të tilla presim të marrim të dhëna më shkencore dhe të dhëna të cilat janë më të dobishme. Unë do të thoja se ka shumë shkencëtarë të cilët prej kohësh e kanë arritur këtë përfundim, se me ardhjen e stinës së verës do të kemi një ulje të virulencës, do të kemi një rënje të transmetimit të virusit dhe do të kemi pa diskutim një situatë më të mirë dhe një situatë më komode. Dhe kjo ka qenë shpresa e të gjithë strategjive dhe një shpresë jo e pabazuar. Për shembull, gjatë kësaj kohe, Australia, e cila ka qenë në periudhën e verës kur u shfaq epidemia, ka shfaqur një numër shumë të vogël rastesh krahasuar me vende me karakteristika të ngjashme, siç është për shembull Kanadaja, ose Italia e Jugut dhe Italia e Veriut, ose Spanja e Jugut dhe Spanja e Veriut. Pra, këto observime janë shumë të tepër vlerë se sa eksperimentet që mund të bëhen në kushte laboratorike dhe të nxjerrin minuta apo orë apo sekonda. Kjo ka qenë një realitet i pranuar dhe tashmë është i gjithë pranuar nga të gjithë. Pra, me ardhjen e stinës verës, pritet rënje virulencës, nuk dihet me saktësi nëse ai koeficienti i përhapjes së infeksionit nga COVID do të bëjë të mundur që infeksioni të parandalohet transmetimi totalisht apo thjesht të ngadalsohet. Mendimi im personal është që infeksioni do të ngadalsohet, por do të ngadalsohet në një fazë që gjatë verës unë besoj se nuk do të ketë nevojë për masa parandaluese, për masat ekstreme të kufizimit social. Po, natyrisht, masat që thamë, mbajtja e maskës, po, apo masat të tilla të cilat kanë vlerë në mjedise të mbyllura, do të vazhdojmë, por edhe këto ka disa të dhëna të cilat unë kam vlerësuar në gjithë këtë situatë e mendimin shkencor të Robert Koch Institute në Gjermani, i cili kanë zjerë dhe përfundimet më të sakta deri tani. Jo më kod, Gjermania është prezentuar si vendi lider në kontrolin e infekcionit nga COVID, dhe unë mendoj se ne duhet të ndjekim shembullin e Gjermanisë dhe jo shembullin e vendeve të cilat kanë patur për vete probleme të mëdha në kontrolin e infekcionit nga COVID. Dhe pikërisht shkencëtarët e Institutit Robert Koch para disa ditësh konstatuan se në mjedis nuk ndodheshin gjurmë virusi të cilat bëjnë të mundur transmetimin. Çdo të thotë kjo? Kjo është një mesazh shumë i madh dhe shumë i rëndësishëm. Pa? Kjo do të thotë që mundësia për të transmetuar virusin nga kontaktet sociale kazuale, pra me kontaktet sociale kur shëtisim, apo kur dalim në rrugë, apo kur jemi në plazh, apo kur hym për të bler diçka të vogël, jo kur hym në një supermarket që mund të qëndrojmë një orë ose më shumë, por kur hym për të bler diçka të vogël në një market, këto të gjitha mund të përkufizohen në ato rrethana që nuk kanë rrezik për transmetimin e virusit COVID. Dhe kjo është shumë mesazh i rëndësishëm dhe kjo është një masë e cila duhet të ndiqet me vëmendje, sepse në qoftë se shkencëtarët e Institutit Robert Koch e konfirmojnë atë përfundimisht, kjo tregon që masat e kufizimit fizik, masat e distancimit social, shëtitja në ajër të pastër, banjo e diellit në det, larja në det, janë të gjitha aktivitete relativisht të parezikshme për transmetimin e virusit dhe jo vetëm që nuk duhet të kufizohen, por duhet të nxiten. Që thotë, doktor, ju opinioni juaj është që duke filluar nga maj, këto masa duhet të jenë, le të themi, gjithnjë më të lehta, këto që ju përmendët, pra daljet në përparqe, nuk e di, vajtjet në plazh, për shembull, e shtunë e diel që ne kemi tashmë një karantin ose një izolim total, do ishte më e mirë që të ishte, le të themi, një mundësi për të shkuar në plazh ose në dajt, për shembull, në zona me ajër të pastër, apo rreziku ekziston akoma?
Për mua, masat që u morën gjatë të shtunës dhe të dielës së kaluar dhe të asaj para ardhse, ishin një nga gabimet më të rënda që janë bërë në Shqipëri në gjatë kohës së infeksionit të COVID. Pse, doktor? Një masë pa kuptim, nuk mundet që ti të lejosh një fashë orare 8:11, ku dynden njerëzit, ku distancat midis njerëzve janë tepër të afërta, dhe ku ti bën efektin e kundër të asaj që ka duhet të bëj dhe çfarë duhet të, si duhet të ishte vepruar. Unë e thash që grupi i ekspertëve duhet të kishte kapur më një herë mesazhin e Institutit Robert Koch, duhet të kishte konsultuar literaturë shtesë, ndoshta vetë të ishte në kontakt direkt me specialistët e Institutit Robert Koch, dhe të gjithë ne e dim që dalja në mjedisë është një aktivitet e cili ka rrezik minimal për të infektuar. Doktor, të ndryj pak sepse edhe mua më duket shumë interesant ky studimi që ju përmendët, por nga ana tjetër lexova sot se në Gjermani është po bëhet e detyrueshme dalja me maskë për qytetarët. Nëse nuk ka rrezik në publik, pra që rreziki infektimi në rast se respektohet distanca sociale ose distancimi social, atëherë pse duhet që qytetarët të kenë maskë, të mbajnë maskë në Gjermani? Atëherë, Gjermania duhet të ketë parasysh se Gjermania, unë e thashë më parë, ndiqet gjithë epidemia është duke u kontrolluar nga ekipe shkencëtarësh që kanë nga më reputacion në botë. Drejtori i Institutit të Virologjisë në Gjermani është personi i cili zbuloi virusin SARS kur u shfaq për herë të parë në Hong Kong. Pra, bëjmë fjalë për ajkën e shkencës botërore. Dhe mbajtja e masave, natyrisht që ka e maskave, ka të bëjë me ndërveprimet sociale në mjediset të mbyllura, ku janë tramvajet, ku janë supermarket, ku janë mjediset e punës, dhe ku mbajtja e maskës është provuar tashmë se e redukton ndjeshëm mundësin e infektimit nga virusi COVID. Por, që të ti thuash qytetarit do mbash maskë kur del në rrugë dhe mbi të gjitha të dyndësh të gjithë qytetarët të dalin në një fashë orare të ngushtë kur tani është stin pranvere, tani ka diell gjatë gjithë ditës. Në vend që ti thuash qytetarëve që duhet të zgjedhësh diapazonin ndoshta 13-15 orësh për të dalë shëtitje, për të dalë dhe për të ekspozuar ndaj diellit aq të nevojshëm edhe për të forcuar imunitetin, kjo është e pakuptim. Ti thua që pensionisti do dalësh vetëm një herë në javë, kur ajo masë që u morë sot në zonat e gjelbra është një masë që duhet marrë në gjithë vendin.